Ishte shku një kardiokirurg të një mekanik me ndreç kerin. Edhe qel mekaniku motorin, edhe tash po fol me mjekun. Ebe, thot doktor, kardiokirurg ai mjeku, doktori. Thot, ebe, doktor, thot, puna jon mekaniku, si puna juf. Ju bën një operacion edhe na bëjmë operacion. Ju bën një operacion zemër, na bëjmë motorin. Ama ju rrugat e mdoja na dvogla. Ka thonë dalimi madhë. E kita është doktori kërë shef, dhe mon, këtë mekaniku që përdo me zonë gusht, thot, pove mekanik që ashtu është. Edhe puna jove i njanë punës tonë. Ama ka thonë, nëse mund është i me ndresh motorin për eshim, hajde atëre, mërë rrugën tonë. Sa i kardiokirurgi po bën operacion një pa vdekja, s'po e mirë. Po me të gjallë, e ek zemën kejt për venit, a i po me të gjallë, alo. A i kur përdu të me ndresh motorin, a i mekanik përdu me shim motorin, se se punon motorin të punu. E tha, kur t'vishti, tha me e prek motorin, tha të me të kall keri, tha atër ade, edhe me rrëgën tonë. Në më thonë, Allahu Bujarat ka dhonë ty shumë begati. E du është veç për qëtër me thonë faliminderës, janë shumë pa funë. Ka dhonë fakt argumenten, vetë vetën, qilën, tokë, po fil ardi, ajatën, ilmukenin, to ka argumente për ata që janë bindur, o fi enfusikum, e falatu psirun, vetë vete, apo nuk shikoni. Ande këtë to, ka gëdhën librin, smjafton e ki gjithësin, argumente sa dushme, ta forcu vullnetin tanë.